sont pas les. Një 35 vjeçar ka humbur jetën mes ditën e së mërkurës si pasojë një aksidenti në aksin rrugor Mallakasër Fier. Nga hetimet e para dyshohet se 35 vjeçari Gramozi Sufaj po udhëtonte me shpejtësi të lartë me automjetin tip Ford Fiesta. Përpasoi humbi drejtimin dhe ra nga një lartësi 70 metra, duke përfunduar në lumin Gjanica në vendin e quajtur Kthesa e Visokës. Para se të binte në lumë, automjeti është përplasur disa herë në shkëmbinj. 35 vjeçari nuk ka mundur të dalë nga automjeti dhe u nxori pa jetë nga forcat e policisë dhe ato të zjarfikses. Automjeti ishte i mbuluar në ujë pasi lumi kishte prurje të mëdha për shkak të rreshjeve të shiut të një nate më parë. Forcat zjarfikse të Mallakasrës dhe ato të policisë nxorën makinën në breg dhe bën të mundur nxjerrjen e trupit të pajet të 35 vjeçarit. Mungesa e sinjalistikës dhe rruga e amortizuar ka bërë që aksi Ballë-Shfier të jetë burim aksidentesh. Për shkak të mungesës së investimeve në rrugë, janë krijuar gropa të mëdha, mungojnë barriera të mbrojtëse dhe ndriçimi gjatorëve të natës.